Një aksident i frikshëm në unazën e qytetit të Korçës. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të rreth të varrezave publike rreth orës 18:10, kur një mjet, pasi është përplasur fillimisht me një pemë dekorative, ka përfunduar në murin rrethues të një biznesi. Nga përplasja, mjeti është kthyer përmbys me dëmtime të shumta. Kur policia, ambulanca dhe shërbimi i si qarfikës kanë shkuar në vendin e ngjarjes, kanë gjetur vetëm mjetin e përplasur. Kjo tregon se drejtuesi i mjetit është larguar nga vendi i ngjarjes. Policia është vënë ndjegje të tij, por nuk projashtohen mundësitë që të kem pasur edhe të tjerë në mjetin e përmbysur. Policia ka dyshime të forta se drejtuesi i mjetit është larguar me persona të tjerë nga vendi i aksidentit, në kushte të cila policia nuk është në gjendje të, të thotë nëse nga aksidenti kemi të bëjmë me persona të dëmtuar. Vetëm pak ditë më parë ka patur edhe një aksident të ngjashëm, aksidente që vijnë për shkak edhe të mungesës së në ndriçimit në këtë segment të Unazës.